Në pyetjen e ditës, sot për qytetarët e Prishtinës, e kemi atë se sa ose andihemi ndonjëherë të vetmuar. Gjithni kemi disa momente gjatë jetës sonë kur ndihemi të vetmuar. Se cilat janë këto momente për qytetarët dhe andihen me të vërtetë të vetmuar, do ndjekim përmes përgjigjeve. Hajdeni. A ndiheni ndonjëherë të vetmuar? I vetmuar jam se shoqja më ka vdek. Po do të më përballu e mi pas forcën mi dalë pjesë të tanave. Sa munden pjesa tjetër e familjes ndoshta me plëcuat bëshllëkun e mungesës së bashkëshortës? Vallahi, këta që jenë pa martu, pendina, ata që jenë martu pak, ma pak. Ma pak. Shumë faleminderit. Në ndjekosh. Unë tash jam beçar kundrejt. Tash vetë ka dorë vërtetën e vetëm unë jam, po duhet me i mund gjitha me punë i mund. Gjithaj mund me punë. Shokun më të mirë jetë me bash punën edhe kam punën. Sigurisht njerëz normal shpesh ndjehen të vetmuar. Pse mendoni se ndihemi të vetmuar? Faktor ka shumë, sepse bje fjala largësia aktuale njerëzve që janë me familjarë tjerë që kanë në për diasporë i ngushton shpirtin i njerëzve. Pastaj rrethonat e ndryshme socioekonomike edhe ato ndikojnë në mendjen e njeriut i cili gjithmonë gjen apo ajo e tërhek poshtë në ndjenjen pak më të ultë, moralin më të ultë, moralin të mendjes. Mendova edhe ky shkak i ultë ndjenjet e njerëzve dhe ndjen të vetmuar, të brengosur për ato që na pret nesër apo për ato të dashurit tonë, si nuk i kemi këtu, po kam brenga ekonomike, sociale, shpirtërore, njerëzore. E tutje. E letë këtë fazë, këtë periudhë jetësore? Njeri zgjuar gjithmonë duke lexu diçka, duke ndi diçka tre, duke u update-u që këshën thonë në gjuhën e trive. Më do të me gjithë dronë ca të vogla, që dhe të janë gjuru si jetë njeriut, do të të jepin pak shkëlqim në këtë zymtin kolektivit, cila gjendet momentalisht po thuaj se në gjithë planetin, shkakoj çështjeve ekonomike, edhe ato dromësat jepin pastaj pak ngjyrë, pak gëzim, pak harë, natyrisht mendimin e njerëzve të familjes, e antarëve tjerë, shokëve, miqve të ndryshëm, dhe mundet me përmirësu, me ngritë moralin, me ngritë atat ndjenjën e bukur të jetës. Ndjeni ndonjëherë të vetmuar? Jo, asnjëherë. Jeni plëcuar do thëtë në gjdo aspekt edhe së ndjeni të vetëmuar? Nuk jam i vetëmuar, e kom familjen, e kom tarat, e kom shok, e kom të gjithë. Kom. Së